Me rastin e 30 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve diplomatike Shqipëri-Vatikan, kryeministri Rama ka zhvilluar një vizitë në Rom i shoqëruar nga bashkëshortja Linda Rama dhe djalit i vogël Zaho. Kardinali Ernest Roshani ishte ai që hapi ceremoninë dhe uroi që të gjithë shqiptarët të bekohen nga një rrezë nga qielli dhe një varg ëngjësh. Në emër të Zotit ju falenderoj që keni ardhur këtu në këtë ditë të bukur për të shtuar dritët e horizontit shqiptar në triumfin e lirisë. Në këtë moment uroj që të gjithë që jemi këtu, një rrezë nga qielli dhe një varg e ëngjëjve të na vinë për ta bekuar të gjithëve, popullin shqiptar dhe këtë shqiponj, të jetë ky urimi për të gjithë njerëzit që të jetojnë në paqe dhe të gëzojnë paqen. Kryeministri Rama shprehu mirënjohje dhe vlerësim për 30 vite marrëdhënie diplomatike me Selinë Shenjtë. Gjatë fjalës së tij, Rama dha lajmin e mirë se do të ndërtohet një faltore për Shën Terezën në Tiranë dhe toka e dhuruar nga qeveria. Sot më shumë se kurrë, veçanërisht në praninë e shkëlqësisë së tij, dua t'ju falenderoj për vllazërinë që për 30 vitesh ka bashkuar Selinë Shenjtë dhe Republikën e Shqipërisë në skenën ndërkombëtare. Në fakt, 30 vite më parë u vendosën marrëdhënie diplomatike mes dy shteteve tona, dhe në këtë ditë të mbarë të kremtimit të një jubileu autentik, më duket se është detyrë të kujtojmë me mirënjohje të thellë diplomatët që si ambasador kanë nderuar përfaqësinë diplomatike të Shqipërisë në Selinë Shenjtë, dhe që fatkeqësisht nuk janë më mes nesh. Një angazhim të përbashkët për një marrëveshje të ardhshme me Spitalin Bambino Gesù, për të lehtësuar trajtimin falas të fëmijëve shqiptar, të cilët vuajnë nga sëmundje të rënda, dhe ndërtimin e faltores së parë kushtuar Shën Terezës në Shqipëri, fal një terreni dhuratë nga qeveria shqiptare në Tiranë. Vendi i shenjtë do të jetë një pikë e rëndësishme takimi për qindra mijëra besimtarë nga e gjithë bota dhe një thirrje e vazhdueshme për të mos harruar të varfrit. Për më tepër, kriza e refugjatëve në Afganistan na ka ofruar një mundësi për të treguar si duhet të zbatohen virtytet e bamirësisë dhe afërsisë me të tjerët. Shqipëria është një nga vendet e para, në mos e para, që ka hapur dyert e saj për mijëra afganë në nevojë. Rama nderoi kardinalin Pietro Parolin, sekretari i shtetit i shenjtërisë së tij me medaljen Kordon i Madh me yllin e Benemerenti, sipas modelit të ngjyrave tona kombëtare dhe armëve të Skënderbeut, atletit të Krishtit.